Artin e ditët e satme mund të shprehet në shumë mënyra. E artistja që e kemi sot është Geraldina, e cila ka bërë diçka teje të veçantë. Ka pikturu në tjegulla apo që shinojim ndryshe në qeremide. Kjo është piktura, një ndër pikturat të soja, e që për ma shumë detaje, komë nga të regu ajo vetë, se që shikojnë ideja me e bo një gjë të tjilë. Shkojnë. Geraldina, mas pari apo më të regën që është kërë ideja me bo diçka kaq të veçantë, në tjegulla ose qeremide, që shikojnë na. Diverzionet. Fillimisht ka qenë një porosi prej një klientit për me pas një vizatim apo piktur në tjegulla. Edhe pas porosis, unë ka përqy shumë si ide, se ka najte i përbukur si dekor, edhe kom vazhdu me pikturu hala, pse jo. E, po ka të zëm kupi merë, qeremidet, kupi gjenë. O shumë e fështirë, se kjo loj qeremidës është shumë fështirë me u gjetë. Edhe non-stop ashtu ku do që të shkoj shpijat vjetra, edhe non-stop të këshur nalt, a janë që to, se janë shumë të fështira dhe janë që që përshjet pak lakume. Edhe në për shpijat vjetra, normal, të shku në për këjshri, me i gjithë. Kështu që është pak fështir me i gjithë. A e kiti shpin me qeremide? E kam, për jo që se. A jo që se, okej. Nuk janë që se, të tojnë matrola me u gjithë. Njëra ndër këto punimet tua është Sahat Kula. Po. A është ndër punimet e para apo? Jo, është e dyta. E dyta, okay. E dyta, është pak. E para ka qenë një natyrë e thjesht, qeli edhe një pam. Jo, diçka. Po që sot s'ko mujtë me e marë, e kom haru. Aha, okay. Këtë, a mundësh më nga kalëzu pak që ka ke bo dhe këtë? Po, nuk është diçka që planifikoj shumë që qëta ko me vizatu. Si është filloj me diçka edhe qa do që të delë. Nuk është që e menoj njëherë shumë qa ku me bu. Edhe me ngjyran eksperimentoj shumë, nuk është që e përdore vesh një. Zakon është kom qef kjo ngjyra, pa shkrirja ngjyrës prej të verdhës të vish një. Edhe aty qelen, që kjo vesh është tjeshtë si dekor. Është e bukur për dekor. Se këtu tjegullat, jënë të mira mu përdore dhe si dekore, në përshpirë, në për lokale, apo ku do që doj njerëzit me i vendosë. Që të përshojmë që ke lojnë diçka në gjysë? Po, diri sa ishe të ardhë, onë e vendosa që me e bo një qëtash. Edhe vendosa me i përdore në gjyrat e natyres, pa ka shumë e gjelbërta, e kaltërta, edhe thashtë e bëj një. Qëfar teknika përdorë, me qëka i bën këto piktura në tjegulla? Zakonisht i përdorë në gjyrat akrel, po që nuk do me thonë që është e domosdoshme mi përdorë ato, po thjesht është ma e lejtë për me pikturu. Une u knoqa që të ndjelë të nejtë dhe të të po të të pikturu, për një me natyra, qëtësia e natyres, një falë inspirimi. A ta japë dhe ty qatë inspirim a jo? Me të kalëzu drejten, është tjegulla e parë që jam të e pikturu natyrë, për shkak se moti këto ditë ka qeni keqë, kështu që është shumë ma e mirë puna natyrë, edhe ma inspiru se po, edhe ma letu bu, për që di, që edhe këta pra u përfundu. Në gjyre në bardë, pas ka dojlë të amë. Ka dojlë. Po, s'ka pas në bujnë për vizit të shka tjetër. Jo, s'pat në bujnë. Gjeraldin, apo më të regën, sa të merë ko me pikturu në tjegull apo qeremide një piktur të tjilë? Varët, po që shë thash ma herët, nëse kam të gatshme që shka ku me bo, për shambull Sahat Kula, e kum di që ku me bo Sahat Kulën, edhe nuk kam e pas shumë nevoj me e menu që shka ku mishtu ose jo. Kjo më ka marrë ma shumë t'i ko për ndryshë, nështë ta 3 dit ka 2-3 orë nditje, se ka shumë detaje. Edhe do t'me punu t'i për me kujdes. Kjo ka qenë nështë ta ma e fështira dhe reqtar që e kumbo. Ndërsa kjo që e kumbo me ujkon, hanën, qelin, ka marrë nështë ta 2-3 orë ko. Nuk ka qenë shumë e fështirë, nështë ta urdasht ma shumë me i përzin gjyrat për me pas shkrirje prej hanës dhere këto poshte e vjolca.
kjo nështë së pëdi, nuk është shumë e vështirë, po që prapë vinë kohë dhe përkushtem. Kjo gruja afrikane, që pequja është to, edhe i kom përdojnë gjyrat afrikane që përdojnë ma shumë prej dverdhës dherit të e kushja në bëllt. Kjo nështë ta 2 orë e gjysë, jo ma shumë. A je inspiru prej kësoj dy këngë shumë? Po. Unë zakonisht i marë 2-3 foto edhe i bëj një bashkem. Nuk është që shpiku diçka prej vetit, po që 2-3 piktura edhe e bëj një përzirje prej tri javë. Unë për herë të parë, po është një piktur në tjegulla apo qeremide, po besoj që edhe për shikus të është diçka e re. Tregam, qysh ndjehesh ti kur pikturan diçka të tillë, ndoshta çfarë komente ke marrë prej tjerëve për këtë lloj tortit? Është shumë e çuditshme se kushdo që e ka pa, qoftë ai ka pëlqyer piktura ose jo, thjesht ju ka dukur interesant qysh në piktura në tjegull, se nuk është që kam pa më herët edhe i ka pëlqyer tepër shumë. Në stop të më divdu për kreativitetin, se gjithmonë ku më bu diçka, s'po thom ma të veçanë se krejt, po nështë ta pak ma ndryshe se tjertë. Kështu ti për shambull e merë tjegullën edhe do më dhe qashtu qysh është pikturën të, nuk është që grynë se bën diçka me ta? Jo, mundona me i gjithë në forma pak ma të mira, jo të shumë dëmtume, se që pe marë shambull këto, është kjo gryja afrikane, po në anën tjetër është ashtë që shë është. Nuk është që e kom pikturu, se kom pas qef me bo një përzirje, dhe më thonë me lanë gjusëm originale që shë është dhe gjusëm pikturu me, ashtë ma moderne. Okej, atërë Gjeraldina, unë përdu me përgëzu shumë për punën, edhe indin, vazhdo, ti është kreative kështë, edhe nëse ki diçka për fëndë me shtu. Faleminderit fillimisht shumë që jeni ardhë, edhe që e pata mundësin me i paraqit këto para juve, edhe një surpriz për fond kisha dashtë. Okay. Nështë nuk e ke prit, po që unë jo marrë dhe përgaditën. Okej, okay, ajde të shumë që ka. Se e kam këto. Së për dhja u tera ju, shtu që kujdes. Që një për të shtot, hashtag Gjesi. Urate bukur, me marë dhe me majt në ambjetet e të shtotet. Faleminderit shumë që ishe pjesë hashtag Gjesit, edhe faleminderit që në ke bo një urat kaqë bukur edhe kaqë speciale. Faleminderit juve.